Kur ju më zgjodhët për t'ju udhëhequr këtu dhe plot 2 dekada më parë, ajo majë ishte e paarritshme me sy për shqiptarët, ndërkohë që ne socialistët ishim shembur për tokë. Rruga jonë për të fituar zemrat dhe mendjet e Shqipërisë nisi nga një mjegull e ftohtë e një disfate të rëndë. Na kërkoi kohë, energji, mund të madh dhe mbi të gjitha karakter të pathyeshëm edhe përballë thyerjeve më të forta. Në ndërkohë Tirana u bë kështjella jonë, ku ne projektonim, ndërtonim, transformonim pa pushim qytetin, duke hasur në çdo hap vrazhdësinë e injorancës armiqësore të kundërshtarëve tanë politikë. Çfarë nuk bënë dhe çfarë nuk na bënë, derisa e morën dhe Tiranën, me pahirin e një grabitjeje të pabesueshme, pasi u bënë të tërë bashkë, me kuç, me maç e me minj. Ajo përmbysje e fitores sonë epike me 10 votat, që na dhanë një gëzim sa të jashtëzakonshëm, aq edhe të përkohshëm, ishte në fakt testi më i vështirë i karakterit që ne farkëtuam hap pas hapi, dhe ai rrëzim poshtërues ishte sprova e fundit përpara ngjitjes së pandalshme lart të Partisë Socialiste të Shqipërisë. 2 vjet pas atij poshtërimi, bashkësia jonë, familja jonë e madhe, e rimori qendrën e skenës politike shqiptare, ku jemi kthyer në fuqinë e pandalshme të rilindjes së Shqipërisë dhe ku do të qëndrojmë më të fortë se kurrë më parë pas fitores historike të dielën më 11 maj të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Asgjë, asnjëherë, nuk ka qenë e lehtë për mua dhe për ju. Dhe ajo që kundërshtarët tanë nuk kanë për ta kuptuar kurrë, është se kurrë nuk do të na mundin dot, po nuk e kuptuan pse ne i mundim çdo herë e më thellë. Ata thonë se ne nuk mundemi dot me vota, dhe unë jam shumë dakord me ta në këtë pikë, sepse të marrësh më shumë vota se sa ne, duhet të jesh më i mirë se sa ne. Por dihet, ne nuk jemi më të mirët, por më të mirë se ne. Më të mirë se ne, kështu si po shkojnë këto punë, kam frikë se duhet presim të dalin nga materniteti, se në sheshet dhe në rrugët e Shqipërisë, hë për hë, aha, harroje. Edhe ata që me demek janë prurje të reja, i keni parë, nuk ngjajnë me ne, ngjajnë me kundërshtarët tanë të kahershëm. Dava humsash, janë larg me ne.